Sinjalistika rrugore është komponent mjaft i rëndësishëm për mbarvajtjen e trafikut rrugor. Shpesh, mungesa e tij bëhet shkak për aksidente në rrugë. Respektimi i sinjalistikës nga ana e këmbësorëve kërkohet madje për një ndërgjegjësim edhe më të lartë. Së fundmi, policia rrugore mori masa me gjobitjen e këmbësorëve në rast të mos respektimit të sinjalistikës. Kalimi tek vijat e bardha, kalimi në semafor sipas rregullave, mos kalimi në mbikalime e të tjera ishin këto disa nga masat që u morën me vendosje qobash nga punonjësit e qarkullimit rrugor, kur qytetarët u qetën në shkelje. Por, sa është mundur që qytetarët të kalojnë tek vijat e bardha në Durrës? Me këtë pikpyetje, kamera e televizionit Adrianet bëri sot fshkimin e saj. Pamjet e marra në rrugë të ndryshme të qytetit tregojnë realitetin e trisht se vijat e bardha nuk ekzistojnë në shumë rrugë. Disa nga rrugët e lagjeve me numër 16, 17 dhe 18 janë fokusuar sot në qytetin bregdetar. Pamjet që po ndiqni tregojnë qartë se si qytetarët kalojnë në një anë rrugën në tjetrën aty ku nuk ka vija të bardha. E ndërsa qytetarëve u kërkohet me të drejtë që të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, duke rritur vetë dijen e tyre, po institucioni që në këtë rast është Bashkia e Durrësit, ai ka përmbushur detyrat e saj.